mëngjesit, miq televizion 21, mirë se vini në programin e mëngjesit freshir. Program ky që vini nga Hana deri në të shtunën me fillim për orën 7:30 deri në orën 9, duke sill gjithçka të bukur, gjithçka aktuale, çdo lajm social, çdo lajm ekonomik që ka të bëjë pikërisht ndoshta me ju, me të nderuar. Mirë po, përpara se të vijojmë me përmbajtjen dhe lajmet, kronikat, të cilat ju do të keni mundësi të ndiqni në kuadër të minutave të cilat do të shoqërohemi, do të jemi njëri sy modi dhe asaj se çfarë kohë do të na pret sot në mëngjes. Gjatë tërë ditës, në fakt, edhe pse sot në mëngjes, derisa vija në punë, pashte vetëm ka filluar koha, ka pak të devijoj, është koha kur ndoshta të gjithë ju e keni pushim, mirë po, që nga mëngjesi i sot, mësi duke do të kemi mot me të reshurat të shiut të kohë paskoshme, ku temperatura mëngjesit do të vijoj gjatë ditës së sotme prej 11 deri në 16 gradë Celsius. Pas ditës do të kemi temperaturë prej 15 deri në 17 gradë Celsius, ndërsa në mbrëmje temperatura do të lëviz prej 8 deri në 14 gradë Celsius. Gjatë orëve të natës do të kemi temperaturë prej 7 deri në 10 gradë. Të dashur ta shkarallën edhe shtypit, ordat e se që përna kanë shtuar gazeta. Sot kemi vetëm gazetën koha, se duke pasur për asysh festat të cilat janë njëra pas tjetërës në mikështu, si duket gazeta tjetër na mungon sot.
titulli kryesor i gazetës Koha thotë listës i heqen vetëm të vdekurit. Vetëm 2% mund të blejnë çfarë të duan. Në fakt, edhe gazeta e sotme e gazetës Koha është po e njëjta, e cila ka qenë edhe gjatë ditës së djeshme, shohim një herë edhe një sy shpejt e shpejt, vetëm 2% mund të blejnë çfarë të duan. Lajm këtu ku thuhet se kriza politike dhe korrupsioni është njëra nga arsyet kryesore që po dobson ekonominë nga të ardhurat e qytetarëve. Ka konstatuar kështu hulumtimi i Brima Gallup, sipas së cilës 77% të anketuarve janë ankuar për fuqi negative blerës, derisa vetëm 17% janë shprehur se me pagat që pranojnë mund t'ia dalin me kokë harxhimeve themelore të muajit. Do të thotë fuqia blerëse, se për këtë përqindje, se vetëm 2% mund të blejnë çfarë të duan, mund të blejnë pak më shumë se domosdoshmja, kjo arrin 15%, mund të blejnë vetëm të domosdoshmen, 58% e kanë dhënë këtë përgjigje, nuk mund të blejnë as të domosdoshmen, janë 19%, nuk janë përgjigjur 4%, nuk e di 1%. Në faqen 3, Bashkimi Evropian nuk është i plotë pa Ballkanin. Ndërsa lajmi ku thuhet se lista zgjedhore ishin vetëm të vdekurit, thotë se nga lista zgjedhore janë fshirë 3131 persona, për të cilat është vërtetuar se janë të vdekur dhe 2 persona të tjerë që kanë patur 2 numra am. Ndërsa gjithçka tjetër mbetet ashtu siç ishte para fillimit të procesit, proces ky që ka synuar të krijojë besim në evidencën e votuesave. Faqe 4 thuhet Besa fajson BD-n për raportin e Freedom House. Liria e media në Maqedoni sa vjen e përkeqësohet. Dhe sipas raportit të Freedom House, nga një shtet me liri të pjesëshme të mediave, Maqedonia tashmë klasifikohet në mesin e shteteve që nuk kanë liri të mediave, thuhet në reagimin e lëvizjes e Besa. Të dhënat e këtij raporti, pos që shpërfaqin fakte se pushteti ka përgjuar edhe gazetarët, njëkohësisht flasin fshehurazi për raportet edhe lidhjet e ngushta të përfaqësuesve të lartë shtetëror me udhëheqësit e mediave. Apeli ka konfirmuar 14 vjetë burg për Naserin, refuzohet ankesa apales mbrojtje për vrasje në Gjorqe Petrov. Si leksim në këtë rast është marrë fakti se bëhet fjalë për një person të rinë moshë, ndërsa si rrethan kërkuese është konsideruar vjedhja e biçikletës me çka i ka paraprirë vrasjes. Në rast ky i cili ndodhi disa vite më parë në fakt, ku për shkak të një biçiklete erdhi deri tek një mosmarrveshje ku edhe përfundoi ashtu si dhe përfundoi. Në faqe 5, mbrojtja kërkon afat për provat. Rasti Qelja prolongohet me 16 maj. Kemi pas të klienti im Stefan Stefanovski ka kryer veprën penale për të cilën dhe ngarkohet. Për këtë arsye, ne kërkojmë që kjo seans të prolongohet edhe të më jepet mundësia që prej 5 deri në 7 ditë pune të shqyrtoj provat tjera të cilat në kanë mbetur pa i parë. Ka thënë kështu Bogojevic për kërkesën për t'i drejtuar këshillit penal. Mediat në Maqedonisë janë të lira, është prikresht përsëri raporti i Freedom House, i cili ka thënë se karakteristika është se Maqedonia kalon nga statusi pjesërisht i lirë në i jo të lirë. Rënia është shënuar edhe për shkak të zbulimit të vërgjimeve të palishme në shkallë të gjertë të qeveria ndaj gazetarëve, lidhjeve korruptive ndërmjet zyrtarëve dhe pronarëve të medias dhe shtimit të kërcënimeve dhe sulmeve ndaj punonjësve të medias. Në faqe 6, kompania shqiptare që ushqen 850 familje. Është kjo një reportaj shkurtër, ta quajmë kështu e sjellu në shkrim për pronarin e kompanisë Dauti Commerce, Gjemail Dautin. Rritje për prej 10.7% të prodhimtaria industriale. Prodhimtaria industriale në 3 mujorën e partë të këti viti, me atë periud të vitit të kaluar, është shënuar për 10.7%, kumtoj kështu, të mërkurën e në të shtetëror për statistika. Kompani para tregut kines, panaj për investime dhe tregti, njën botë kines, promovime i drejt për drejt dhe shikja e prodhimeve nga Maqedonia, në tregun kines duhet të siguroj hapsiren e par ekspozuese dhe degustuese të Maqedonis që do të hapë në panajirin për investime dhe tregti në Ningbo, Republika Popullore e Kines.
në faqe 8 helmoa nga akulloria. Shita se dhe në përdorim akullorit industriale të vitit këtë kaluar. Kapet hajni i po logot. Ohor dhe struk, hotelit e mbushura për pashkët. Gjamit në diaspor, institucionet të rëndësishme. Bashkim Aliu vjen me një liber për identitetin kombëtar dhe atë fetar. Dibra pa lokacione shtetërore, projekti blej shtëpi për të rinj në karavanin që mbajti Ministria e Financave për prezantimin e projektit shtëpi për të rinj në Dibër, edhe njëherë u përsërit fakti se në qytetin e Dibrës nuk mund të sigurojnë lokacione për këtë projekt, kur është në pyetje toka shtetërore. Shohim se çfar tjetër ka në gazetë. Toronto Atlanta pranë gjysmëfinaleve. Rosberg shmangë euforin para çmimit të madh të Rusisë. Liga e kampionëve vendoset në Madrid. Ishin këto disa në fakt nga lajme të cilat i rishikuam, apo i rilexuam edhe njëherë nga gazeta Koha. Tash do t'ju lejmë në shoqërimin e një bloku të shkurt publicitar dhe kthehemi pas pak në studio për të vazhduar me pjesën tjetër për sot. Tash ka radhën edhe kronika e parë për sot. Kronikë kjo e cila ka të bëjë pikërisht me punëtorët, ku thuhet se Maqedonia është pa mas, asa i përket sigurisë së punëtorëve, do të thotë që nga viti 2015, nga mbi 715.000 të punësuar janë lënduar 105 punëtorë në vendet e punës, ndërsa 39 prej tyre kanë humbur edhe jetën. Këto janë statistikat të cilat i ka siguruar shoqata për mbrojtje në punë, ndërsa po ashtu theksojnë se shkaku kryesor i fatkeqësive mund të jetë edhe stresi i cili krijohet në vendin e punës. Në vitin 2015, nga mbi 715.000 të punësuar janë lënduar 105 punëtorë në vendet e punës, nërsa 39 kanë humbur jetën. Këto janë statistikat që ka siguruar shoqata për mbrojtje në punë. Shoqata thekson se shkaku kryesor i fatkeqësive mund të jetë edhe stresi në punë. Sipas Milan Petkovskit, kryetari i shoqatës për mbrojtje në punë, Maqedonia ende ndodhet në një grup me ata që marrin më pak masë për sigurinë e punëtorëve. Në këtë vit është ulur shkalla lëndimeve në vendet e punës në krahasim me vitin 2014. Megjithatë, ende jemi në një grup që më pak marrim masa për parandalimin e kësaj dukurie. Çdo lëndim në vendin e punës nuk është vetëm dëm direkt ndaj atij që lëndohet apo familjes së tij, por është edhe ndikimi drejt për drejt në buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Këtë vit, moto për prezantimin e projektit është stres në punë dhe sfidë kolektive, dhe mesazhi ynë është të punojmë së bashku për një shëndet më të mirë të punëtorëve në Republikën e Maqedonisë. Sipas shoqatës për mbrojtje në punë nga qytetet e Maqedonisë, Kumanova prin me më së shumë fatkeqësi që ndodhin punëtorëve. 8 punëtorë nga Kumanova në vitin 2015 kanë humbur jetën në vendin e punës, kurse në Shkup kanë humbur jetën 6 punëtorë. Do të ndjekim kronikën e dytë. Kronikë kjo e cila na i sjell projektin sa i përket informimit të romëve mbi legalizimin e shtëpive të tyre. Është shumë i pakt numri i personave të cilët ndoshta kanë informim mbi atë se si apo në çfarë mënyre të legalizohen shtëpitë e tyre dhe sipas statistikave të Qendrës Nacionale të Romëve, rreth 200 persona nga i gjithë vendi kanë lëshuar afatin deri në vitin 2011 sa i përket dorëzimit të kërkesave për legalizim. Ashmet Elezovski është drejtori i Qendrës Nacionale të Romëve, i cili ka theksuar se komunat nuk kanë treguar vullnet për mobilizimin e komunitetit rom në procedurat e legalizimit të shtëpive. Informimi i komunitetit rom për të legalizuar shtëpitë e tyre është i pakët. Sipas statistikave të Qendrës Nacionale të Romëve, rreth 200 persona nga i gjithë vendi kanë lëshuar afatin deri në vitin 2011 për dorëzimin e kërkesës për legalizim. Ashmet Elezovski, drejtori i Qendrës Nacionale të Romëve, theksoi se komunat nuk tregojnë vullnet për mobilizimin e komunitetit rom në procedurat për legalizimin e shtëpive. Nije se trudime
Ne mundohemi që ti tregojmë problemet ashtu si qenë, por nuk ka vullnet dhe përgjësi politike nga njerëzit që u thejtjen atë qeverisi lokale, në atë vend ku u thejtjen ata, dhe ndoshta në planet e tyre të arshme mund të bëjnë ndryshime për 10 deri në 20 vjetë. Në kuadër të projektit Katerina Shoiq udhëheqëse në sektorin juridik, theksoi se kanë vizituar, analizuar dhe sugjeruar se si të kalohen ato bariera në përbashkësitë lokale dhe urbane që komuniteti rom të kyçet dhe të bëhet pjesë e vendimeve politike. Qëllimi ynë ishte që ta përmirësojmë informimin, të arrisim përfshirjen e qytetarëve në vendimarrje në nivel lokal, para se gjithash në pjesëmarrjen e urbanizimit dhe harmonizimin e hapësirave të cilat nuk janë vetëm të drejta të njerëzit, por edhe vlerë thelbësore e rendit kushtetues të Republikës së Maqedonisë. Sipas Qendrës Nacionale të Romëve, mbi 2000 qytetarë janë informuar për të drejtën adekuate për strehim dhe rreth 1000 banorë në bashkësi urbane janë përkrahur në përfaqësimin e tyre në aspektin e përmirësimit të standardeve të jetës. Shoqata e bankierëve tenton që të qetësoj qytetarët. Pikërisht nga kjo shoqat thonë se nuk ka arsye sepse të friksojnë qytetarët, derisa kriza aktuale politike dhe sanksionet eventuale të fakturit ndërkombëtar për Maqedoni nuk ndikojnë në depozitat e kursimeve të qytetarëve tek bankat vendase. Ka theksuar këtë Kosto Mitrovski, i cili është kryetar i shoqatës së bankierëve të Republikës së Maqedonisë. Mos zgjidhja e krizës politike dhe paralajmërimet e fundit për sanksione ekonomike nga ana e bashkësisë ndërkombëtare kanë rritur shqetësimet e qytetarëve. Mirë po sipas kryetarit të shoqatës së bankierëve të Maqedonisë, Kosta Mitrovski, thotë se paratë e qytetarëve janë të sigurta në bankat e vendit dhe se nuk ka vend për shqetësim. Dua të theksoj se qytetarët nuk duhet të shqetësohen prej thashe themeve të caktuara të pabazuara. Dua të them se kursimet e tyre janë të sigurta dhe stabile, dhe se ata duhet të udhëhiqen nga interesi i tyre. Ndërsa në lidhje me sanksionet e paralajmëruara nga Bashkimi Evropian, Mitrovski theksoi se nuk dëshiron të spekuloj rreth këtyre paralajmërimeve. Unë nuk e di se për çfarë sanksione bëhet fjalë dhe sa do të ketë sanksione të tilla. Ne i kreditojmë klientët vendas. Nuk shoh se kjo situatë mund të pasqyrohet tek kreditimi për shkak të ndonjë. Nuk mund të komentoj për çfarë sanksione bëhet fjalë. Ai tha se kursi i denarit është stabil, Maqedonia ka rezerva devizore prej 2 miliard eurove dhe se nuk ka hapësirë që qytetarët të jenë në panik. Për kursin e denarit reagoi edhe guvernatori i Bankës Kombëtare Dimitar Bogov, ku sipas tij, të gjitha informacionet e fundit për pasigurinë e parave të qytetarëve tek bankat maqedonase janë vetëm spekulime të orkestruara që për qëllim kanë të bëjnë shtypje në sistemin bankar vendas. Dëgjuam kështu një këngë të mrekullueshme, një këngë e cila vërtet vjen nga dy këngëtar të jashtëzakonshëm. Mirë po, kësaj radhe, si që dhe dim, në menej në studio kemi edhe Bisedën, e cila vjen me mysafir të ndryshëm, nga fushat të ndryshme, profesionet të ndryshme, student dhe qka jo tjetër, pikrisht ke fundit studente, është sot menej në programin e mëngjesit, është Ajula Skikuli, e cila do të në tregoj gjithë shka rrëth protestave të fundin nga ana e studentëve të mjekësis, pse dhe si erdhe deri tek arsye e atyre për të protestuar, do të në sharojnë vetë ajo. Mirë mëngjes dhe mirë se në erdhe, Ajula. Mirë mëngjes, së pari do të doja t'ju falemderoja për ftesën. Unë jam studente e mjekësis, studioj në Universitetin Kirili dhe Metodi në vitin e ditë. Studion në vitin e dytë me studim, apo jo? Pse zgjodhe pikërisht mjekësinë, Ajola? Në fakt, që kur isha më e vogël, kam pasur gjithmonë interesimin dhe kuriozitetin për të gjithë rastet cilët kishin të bëjnë me mjekësinë. Më ka pëlqyer gjithmonë të merrem dhe të t'i shikoj këto raste. Gjithmonë kam dashur të di se si funksionon trupi i njeriut, si funksionon organizmi i njeriut, se si ne mund t'i parandalojmë dhe t'i shërojmë sëmundjet, prandaj dhe zgjodha mjekësinë. Mbi të gjitha, më është dukur gjithmonë një profesion shumë human, për të cilin edhe njerëzit të respektojnë dhe të vlerësojnë. A ka pasur ndonjë moment tashje në vit të dytë të studimeve, mirë po ndoshta edhe fillim, po sigurisht se ka pasur ndonjë moment ndoshta që e friksuar nga ajo që ke parë apo ai e pendut,
të thosh për shembull se pse zhvilla këtë drejtë. Se nuk është edhe i lehtë si drejtim, jo, është i vështirë. Në fakt nuk është fare i lehtë, si çdo drejtim tjetër, si ka dhe vështirësitë e veta. Edhe unë kam pasur në fillimet e mia vështirësi, i kam dishuar aftësitë e mia, kisha probleme edhe me gjuhën dhe në një moment ndoshta kam dishuar se a do mund të arrij ta mbaroj dhe ta vazhdoj mjekësinë. Mirë po, dihe që me punë, me vullnet, mund të arrihet çdo gjë në jetë, prandaj edhe nuk jam penduar për te mjekësin. Vjen nga? Unë vinë nga Dibra e Madhe. Nga Dibra e Madhe. Po. Kisha probleme gjuhën deri sa e adaptohem? Kisha shumë problem, për shkak se në Dibër nuk është se ka shumë Maqedon dhe e kemi pak vështirë këtë punën e gjuhës. Mirë po, kuptova dhe mora një mësim shumë të mirë, sepse me punë çdo gjë arrihet. Ke ndjekur kurs për ta mësuar gjuhën apo kolegët aty të kanë ndihmuar? Në fakt, më shumë kam mësuar vetë, po gjithashtu edhe komunikimi normal që është kryesori që për ta mësuar. Sa kemë mbështetje prej kolegeve, prej profesorëve, teme kështu në fakultet? Në fakt, profesorët na kanë dhënë mbështetjen më të madhe, gjithashtu edhe kolegët, por profesorët gjithmonë na kanë ndihmuar, na kanë toleruar për punën e gjuhës dhe u jam shumë falimderuese. Do doja të ndalem i tash edhe për arsye se pse jemi këtu, po të shpresojmë se në të ardhmen do ta kemi Ajolën Mysafire si një mjekë e suksesshme që do na tregojë gjithçka mbi karrierën e saj. Mirë, po sot do të flasim rreth protestave të fundit, të cilat janë organizuar pikërisht nga ju. Po. Shkaku kryesor i protestave ishte parapar një ligj i ri ku përfshinte studentët e mjekësisë. Ishte i përbërë për disa neneve, ku ato që na preokuponin më shumë, që na shqetësonin më shumë, ishte se studentet e vitit të dytë duhet të kalonin një provim shtetëror për të dalur vitit tretë, duke qënë ki kusht dhe në qovë se, për shembul, nuk e kalojmë këtë provim, ne nuk mund t'i vazhdojmë më tutje studimet. Kjo gjë na shqetësoj shumë, sepse si pas statistikave, dhe si pas të gjitha gjërave, 90% e studentëve nuk do të kalonin viti i tretë. Pra ndaj ne fillimisht kërkuam që të ndryshohet kjo ligj në përmjet kërkesave, në përmjet lutjeve, por që nuk morëm asnjë përgjigje. Pra ndaj si zgjidhje e vetme ishte të organizonim një protest ku do të dëgjohet edhe zëri studentëve. A ka ndonjë ndryshim tashme? Pavarësisht se keni dërguar kërkesa, krejt letrat që në mënyrë ndryshohet kjo ligj dhe hapi i fundit ishin protestat. Ka ndonjë ndryshim tash pas protestave? Diçka ju është premtuar apo diçka që do të realizohet? Ditën kur i mbanim protestat, na kërkuan që nëse donim të bisedonim me dy përfaqësuese të Ministrisë të Shëndetësisë. Shkuam dhe i parashtruam të gjithë kërkesat dhe lam një takim tjetër që do të bëheshte me ministrin për t'i shqirtuar këtë kërkesa. Gjithashtu edhe ky takim u bë, ne kërkuam që të paktën ky provim mos jetë kusht për të kaluar viti tretë, të kenë mundësi të gjithë që të marrin pjesë në provim, dhe pasaj normal që kush do e kalon, do vazhdon viti tretë, por të paktën të kenë mundësi të marrin pjesë të gjithë studentët në provimin shtetëror. Premtime kemi pasur se do të mundet të na elektësojnë provimin, por do të formohet një rregullore, sipas të cilës do të zbatohet ligji i ri. Mirë po, këto janë vetëm premtime, do të presim se sa do të realizohen. Sa ko u kam thënë që do duhet të presni në mënyrë që të vjenë deri tek vendosja e ligjit të ri? Në fakt, ligji për shkak të situatës politike, të tanishme në Maqedoni, nuk mund të ndryshohet. Prandaj do të formohet një rregullore e re në përmjet të cilës do zbatohet ky ligj. Nuk na kanë treguar akoma se kur do dalë në çfarë kohë, por jemi duke pritur. Shpresojmë se do të realizohet gjithçka që u është thënë dhe normal në mënyrë që ju e si studenta të ju vije më lehtë dhe ta mësoni me vullnet e dëshirë profesionin e mjekëve të ardhshëm, për arsye se mjekët e mirë janë gjithmonë ata të cilët ndoshta edhe mund të ndikojnë, të shpëtojnë një jetë, ata i me kështu. A ka ndonjë protest tjetër që planifikohet në rast se
diçka nga këto ligje të cilat ju kërkoni të vendosin apo rregulloret nuk realizohen. Si çfarë planifikoni nëse nuk bëhen këto? Po, siç thash, është një ligj i cili është i pamundur për të realizuar. Nuk mundet të bëhet studentëve një diskriminim i tillë, sepse në fakultetin tonë ka profesore mjaft të denjë të cilët mund të na vlerësojnë dhe nuk ka nevojë për një provim shtetëror të na të vlerësoj se cili student do kaloj apo nuk do kaloj vitin. Dhe normal që në qoftë se ky ligj nuk do ndryshohet, nuk do shqyrtohen kërkesat tona, normal ne do vazhdojmë me protesta. Sa mendon që do të merren parasysh kërkesat? Jam bërë premtime, po sa e pozitive se do të realizohet? Po, si pas premtimeve që na dhanë, shpresojmë të realizohet. Normal që nuk presim plotësisht të plotësojnë të gjitha kërkesat tona, por të paktën të na lehtësohet diçka. Nuk jam shumë e bindur dhe që do të arrihet e gjithë kjo, por shpresojmë. Do të thotë, pjesa më e vështirë për momentin e studentëve të mjekësisë është pikërisht ky ligj i cili tangon studentët e vitit të dytë, apo jo? Po, në fakt nuk përfshin vetëm studentët e vitit të dytë, por edhe studentët e vitit të parë. Dhe unë jam shumë e shqetësuar në këtë rast, sepse në ditën e protestës kishte shumë pak student nga viti i parë, të cilët sikur duke nuk janë edhe aq të shqetësuar, por duhet të jenë, sepse ky ligj i përfshin edhe ata, dhe duhet që edhe ata të marrin pjesë në protesta dhe në këto kërkesa. Do të thotë shumë pak potencove se kishte student nga viti i parë, por nga studentët e tjera kishin mbështetje teme, jo vetëm të drejtimit të mjekësisë, po çfarë të drejtimit tjetër që janë student? Në fakt, nga studentët tjerë nuk pashun që të kemi ndonjë mbështetje, asë në protestë dhe asë një mënyrë tjetër. Gjithashtu dua të paraqes një problem që studentët e Universitetit të Tetovës dhe Universitetit në Shtip nuk janë mjaft të informuar sepse ky ligj i përfshin edhe ata, mirëpo ne nuk kishim asnjë antar nga ato në protesta, në takimet, nuk janë të informuar. Duhet që ata të informohen se ky ligj i përfshin të gjithë. Jo vetëm studentët e mjekësisë në Shkup, por edhe në Tetovë, edhe në Shtip. Gjë që ata nuk janë të informuar. Me aq sa kam dëgjuar. Keni biseduar ju? Keni bërë ndonjë takim me studentët? Ne kemi biseduar, u kemi kërkuar që të vinë ditën e protestës, por përgjigje nuk ka pas. Përgjigje nuk ka pas dhe gjithashtu edhe pjesëmarrje nuk ka pas. Sidomos të studentëve të Universitetit të Tetovës. Në rregull, shpresojmë që përmes këtij emisioni, të gjithë ata që janë duke na ndjekur, themi kështu, janë edhe do të vetësohen me atë se nëse ka diçka që tangon studentët të Kirikës dhe metodi e njëjta vlen edhe për studentët e Universitetit të Tetovës, por edhe të Shtipit. Të universiteteve shtetërore. Të universitete. Ku ekziston dega e mjekësisë? Po. Çka do të kishe dashur të apelosh në fund diçka? Çka do të kishe dashur të shtosh diçka për në fund apo diçka të përmendesh që unë nuk parashtrova në një pyetje ndoshta? Po. Unë do të doja të thoja të gjithë studentëve që të mos kenë frikë të kërkojnë atë çka është e drejtë dhe të ndryshojnë atë çka nuk është e drejtë. Asnjë gjë nuk është e pamundur. Gjithashtu do doja që të falenderoja edhe profesorët dhe profesorët të cilët na mbështeten ditën e protestës dhe na mbështesin edhe sot. Unë falenderoj shumë, Ajola. Shpresojmë se takimi i radhës do të jetë takim ku do të na tregoni rregulloren, do të na tregoni se ligji ka arritë të bëjë si është më së miri, cila është më e drejta për ju si student, dhe kërkesat tuaja të përmbushen në mënyrën më të mirë të mundur, do të cila është e drejtë le të realizohet, cila nga të drejtë ajo le të përfundoj se si e realizuar. Gjithashtu edhe unë dua të të falemderoj dhe shpresoj të kemi përcjell një mesazh përmes kësaj. Faleminderit shumë, Ajola, që jemi sërish ne. Ishte kjo një bisede këndshme me një mysafire si qështë Ajola Skikuli, e cila si studente e vitit të dytë të mjekësis, sqaroi paka shumë edhe arsye në protestave të fundit, jo paka shumë, po sqaroi në faktë në përgjësi edhe
ato detajet e vogla të protestës, shprehën pak nësit e tyre si studentëve, vazhdimisht potencoj se Televizion 21 ka hapur dyert në veçanti për studentët, për të rinjtë dhe për të gjithë që tangojnë çështje të tilla. Tash do t'ju lejmë në shoqërimin e një pike muzikore dhe kthehemi vetëm pas pak me kronikat e radhës të përgatitura për ju sot. Dita e diel, përveç se sjell fundjavë, sjell edhe festën e 1 majit. Mirë po, kush si do t'a kaloj festën e 1 majit? A do të dalin në zgarë, ndoshta në piknik, apo do të protestojnë? Ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegja Arbana Qerimi. Në vend të piknikut dhe zgarës, qytetarët e Maqedonisë të dalin në protesta për 1 maj. Kjo është tesa e aktivistëve të shoqërisë civile, që duan përvojat në përvendet të ndryshme të botës të bëhen praktike edhe tek ne. Kjo datë në përbot shënohet duke marshuar në rrugët për të drejta dhe kushte më të mira në punë. Aktivistë të shoqërisë civile të pranishëm në debatin 1 maj ditë për të drejtë apo fest, për krahën idenë që qytetarët për ditën e punës duhet ta kalojnë në rrugë, duke kërkuar të drejta më të mira në vendet e punës dhe drejtësi sociale, pasi që sipas tyre, trajnimi i klasës punëtore në Maqedoni është jo njerëzor. Denes zhivejme vo sostojba, Sot jetojmë në gjendje në të cilën kemi trajtim jo njerëzor ndaj qytetarëve të Maqedonisë. Sanduiçi, pikniku apo zgara janë vetëm ikje nga realiteti. Protesta është detyrë, pasi që pakënaqësia për shkak të udhëheqjes së politikanëve të gabuar do të vazhdojë edhe më shumë në mënyrë permanente. Tek ne në dy vitet e fundit, ku ka shumë iniciativa edhe aktivitete për të luftuar për të drejtat e punëtorve, por ende ka njerëz të cilëve më shumë u konvenon që ta kthejnë kokën dhe mos të merren me atë se në çfarë kushte veprojnë dhe punojnë. Në Maqedoni në dy vitet e fundit protestohet për 1 maj, në marshet të organizuara nga sindikatat ndryshme, por numri i protestuesve është i vogël. Statistikat tregojnë që shumica e qytetarëve në Maqedoni 1 maj ne kalojnë në piknik. Arestimet nuk friksojnë protestuesit. Pas zënimit për arest shtëpiak për antarë televizis e Majta, Zdravko Savevski dhe Vladimir Kunovski, nga kjo televizia kanë teksuar se kjo vetëm sëritu mobilizimin për protesta. Komiteti Helsinget teksoj se Ministria e Brendshme të ndaloj me arestimet dhe ndalimin aktivistëve të qytetarëve që janë pjesë e protestave të fundit. Arestimet e caktimi masës së arestit shtëpiak për dy udhëheqësit televizjes politike e Majta për antarët e kësaj televizje përbën një efekt të kundër. Dejan Lutovski, antari të Majtës, thot se arestimet nuk i frikëzojnë ata, por përkundrazi i motivojnë për protesta më masive. Ai thot se televizja e tyre politike do të përkrahë edhe nismën për padyshmëri qytetare, nëse ky opsion shihet si zgjidhje e krizës. Këtu bëhet fjalë për friksim dhe ndjekje politike ndaj një lëvizjeje politike, pasi që kjo ka qenë paralajmëruar edhe nga prezidenti Gjorgji Ivanov. Por me këtë sjellje ka vetëm efekt të kundër, pasi që njerëzit vazhdojnë të protestojnë dhe janë edhe më shumë të revoltuar. Komiteti i Helsingit për të drejtat e njeriut ofron shërbime juridike falas për të gjithë protestuesit që do të thirën nga ana e policisë në bisedë informative. Ata u bën thirrje qytetarëve të lajmërohen pranë zyrës së tyre. Burgimi shtëpiak është kufizimi lirisë, kufizimi së drejtës për televizor dhe kufizimi që pamundëson pjesëmarrjen në tubime publike. Në rastin e Savevskit, si antar i së Majtës, duhet të potencohet se në kodin penal ekzistojnë edhe masa të tjera alternative. Do të thotë nuk janë të vetme arresti dhe burgimi shtëpiak, por ka masa që nuk i kufizojnë këto të drejta. Gjykatësit duhet të kenë parasysh edhe personin për të cilin bëhet fjalë. Në këtë rast bëhet fjalë për doktor Shkence, që nuk ka vepër penale. Në këtë rast do të mjaftonte që personi në fjalë të jap betim se nuk do të përsëritë veprën. Nga Komiteti i Helsingit informoj se disa herë protestuesve u është shkurtuar e drejta për të protestuar para disa institucioneve, si që janë gjykata kushtetuese, kuvendi apo qeveria. Në këtë mënyrë është shkele drejta kushtetuese për tubim publik dhe protesta. Komiteti i Helsingit i bën thirrje Ministrisë së Punëve të Brendshme të ndaloj arestimet dhe veprimet e tjera që pamundësojnë të drejtën e protestës.
Tal nga dalë erdhi edhe fundi i shoqërimit tonë të sotëm. Është ky program i mëngjesit Fresh Air që vjen në televizion 21 nga hëna në të shtunë me fillim për ora 7:30 deri në orën 9, duke sill gjithçka që është aktuale në mënyrë që t'jeni të informuar dhe të keni parasysh gjithçka çfarë ka ndodhur, por edhe ndonjë gjë që pritet të ndodhë në një afat të shkurtër. Po ashtu sot pjesë e programit tonë ishte edhe Ajola Skikulli, mysafirja jonë, e cila nda u me ne edhe protestën e fundit të studentëve të mjekësisë, tregoi arsyet edhe gjithçka që kishte ndodhur në ato protestë. Po ashtu ajo që potencoi Ajola është se tashmë kishim bërë edhe takimin me ministrin e shëndetësisë, i cili kishte thënë se do tentojnë të bëjnë diçka në mënyrë që t'u lehtësojnë pikërisht studentëve ligjin i cili nuk i bën ato të jenë të kënaqur pikërisht në këto studime në të cilat ndodhen. Kishim edhe material kronika të shumta, të cilat ishin pjesë e jona si Maqedonia pa masa për siguri të punëtorëve, projekti për informimin e romëve, ajo se a do të festohet 1 maj apo do të festohet 1 maj në piknike në zgarë apo në protest, e shumë çka tjetër. Takimin e radhës se kemi sërish nesër me fillim për ora 7:30 deri në orën 9, deri nesër mirëmbëjtje dhe një ditë të mbarë.